Sërish në qendër të vëmendjes dialogu me Serbisë dhe Kosovës pas një periudhe ku takimet kanë qenë të rralla, lufta në Ukrainë. Së pari që këtu besoj kemi diçka pozitive, por a u arrit diçka konkrete sipas jush? Ma mërmenje se po. Ajo që ka është e arritur e veçante e këti takimi është se Kancelari Gjerman, ekipi ti, po edhe ndërmjetësuesi, lehtësuesi Evropian Lajçak kanë vure faktin se presidenti i Serbisë nuk ka ndryshuar fare nga ai që njohim gjatë gjithë historisë së tij. Do të thotë ai është një vazhdues i politikave të Miloševićit, është një mbështetës i Putinit, dhe momentalisht ndodhet në pozicionin që nuk po merr vendim të shkëputet nga e kaluara e tij. Kjo ndoshta është arritura vetme e këtij takimi. Kuptoj, po duke qenë që po e themi qoftë Lajçak, qoftë Scholz, deri diku kuptuan këtë, që ndoshta mund këtë ardhur edhe në lidhje me qëndrimet e Serbisë apo të vetë Vučić për luftën në Ukrainë. Çfarë do të thotë kjo? E vë kjo Kosovën në pozicion më të favorshëm dhe çfarë do të bërë? Duhet përfituar, le të themi, nga ky moment apo nga ky rast? Gjithsesi lufta në Ukrainë ka ndryshuar komplet konceptin e politikës evropiane në raport me Serbinë dhe natyrisht do të ishte e pritshme që kjo të ndodhte edhe me vetë Serbinë në raport me Bashkimin Evropian nëse pretendon të jetë kandidat serioz për aderuar në Unionin Evropian. Pra, epokës pozicionit të dyfisht të qëndrimit në dy karrige të shfrytëzimit të të mirave që i jep bashkim të qenurit kandidat në, për aderim në Unionin Evropian në njërën anë për mes fondeve të ndryshme të, të Bruxellit, por në anën tjetër vazhdimi i aliancës së ngusht tradicionale me Rusinë dhe armatosja madje edhe nga Kina duhet të marrë fund. Takimi në Berlin për shumë çka ka vënë në lëvizje politikat që do të shpjejnë drejt të paimagjinueshmës para 24 shkurtit. Ne mësuam edhe në këtë takim se njëri prej investitorëve kryesor, në fakt tashmë deri vitet e fundit ishte i katërti si pas ranglistës, ishte e katërta Gjermania si investitore në Serbi, ndërka që këtë vit logaritet se ka kaluar në pozicionin numër një. Si pas kancelarit Scholz, në Gjermani, bizneset Gjermane që kanë investuar në Serbi janë tashmë në rangun e parë, janë mbi 400 biznese, ndërkaq janë mbi 75.000 punëtorë që punojnë në këto biznese gjermane. Asnjë prej as Rusia, as Kina dhe as ndonjë shtet tjetër nuk ka kaq investime në Serbi. Natyrisht ky pozicion e bën të qartë se lëvizjet e Vučićit nuk do të jenë aq të lehta. Ai nuk ka mundësi tashmë të shtyja fatet e lojës së tij të dyfisht, sepse është nën presionin e madh dhe këtë do ta vrejë gjithnjë më shumë. Mediat serbe sot madje në orët e paradrekës paralajmërojnë tronditje të thellë në Beograd. Ditën e nesërme është paralajmëruar që presidenti Vučić do të mbajë një fjalim sipas tij historik para parlamentarëve serb. Por gjasat nuk janë të asaj natyre për çka një pjesë e mirë e opinionit të Ballkanit edhe mund do të mund të priste. Ata e kanë çfarë mund shpall Vučić ose çfarë mund deklaroj domethënë edhe pas këtij takimi. Pas këtij takimi ai vazhdon të vajtoj që është të vërteta të deklarohet para medjave serbe se është në një pozicion të vështirë, se është në presion të madhe, tjere, tjere, dhe sikur Serbia është në hallë se si të veproj tutje.
Ata nuk, po janë në gjendje ende ta kuptojnë se pozicioni kolonial i Kosovës për 100 vjet ka marrë fund në qershor të vitit 99. Dhe Serbia, edhe në konferencën e mbrëmshme, për shembull, Vučić insistonte te tok fjalshi kompromisi domosdoshëm. Pra, ai edhe më tutje insiston që të nxjerr diçka nga ky dialog dhe të dal para opinionit serb, tutje si i fitua. Kjo është edhe ndoshta dhe arsyeja themelore pse po zvarritet krimi i qeverisë së re në njërën anë dhe pse Partia Socialiste nuk do të jetë pjesë e koalicionit qeverisës, sipas gjasave për shkak edhe presionit të madh nga perëndimi. Ju kuptoj, Ai po si duhet sigurisht do shfrytëzohet dhe a të mendoni se do të shfrytëzohet për një marrëveshje ndoshta përfundimtare të shpejtë, me që Kosova ka këtë pozicion apo e kanë kuptuar në një farë mënyrë drejtues evropian kush është Vučić? Kjo do të arrihet? Mendoj se jo, për shkak se klasa politike aktuale në Beograd nuk është e përgatitur që të krijojë paqen e qëndrueshme për afat të gjata në Ballkan. Vetë fakti se kemi një periudhë disa vjeçare që Serbia po armatoset në mënyrën gati thujse të paparashikuar. Tashmë fuqia ushtarake e Serbisë kalon fuqinë ushtarake të gati thujse gjitha ish vendeve të Ballkanit, po mendoj të këtyre vendeve të Ballkanit perëndimor marrë së Po. bashku. Flet se Serbia ka planifikuar gjatë për ndërhyrje në Bosnjë dhe në Kosovë, ndërkaq aktualisht vizita në Berlin më shumë ka qenë në shërbim të ushtrimit presionit nga ana e Scholzit që të mos futet në aventurat kësaj natyre se sa diçka tjetër. Madje dhe takimi me kryeministin e Kosovës Albin Kurtin Po. kam përshtypjen se ka qenë më shumë në shërbim të fshehjes së këtij mesazhi kryesor që i është përcjell Aleksandar Vučićit në raport me çfarë do mase ushtarake që do të mund të ndërmirej në sidomos në Bosnjë, sepse për në Kosovë gjasat janë më të vogla. Ju kuptoj. Tashmë është e qartë se ky ekip i drejtues, kjo klasë politike ekzistuese e Serbisë nuk ka shans, nuk ka gjasa reale që të nënshkruaj marrëveshje me Kosovën. Duhet të pritet ndryshimi tjetër Dash kanë fazës. pritur edhe shumë e shumë vite ndoshta, apo... Unë nuk pres këtë vit që të kemi diçka ndonjë marrëveshje definitive, por pres që të definohet përgjegjësi, sepse ka muaj që Serbia ka luajtur në kartën e përcjelljes, bartjes së përgjegjësisë tek pala kosovare. Ndërkaq nga ky takim i tutje, po sidomos nga samiti që falni, nga samiti që pritet të mbahet në qershor në Paris, Po? do të bëhet edhe më e qartë se përgjegjës për zvarritje dhe për mos në arritjet në një marveshje definitive mes Prishtinës dhe Beogradit është Serbia dhe jo Kosova. Ju kuptoj. Kryeministri Kurti në kuadrat e bashkëpunimit rajonal, Kosova nuk merr pjesë në nismë për bashkëpunim rajonal Ballkani i hapur, por fokusi është vënë tek vijimi i procesit të Berlinit. Pse kundërshtohet me kaq aşpërsi kjo nismë për bashkëpunim rajonal dhe më shohet përsërisht tek procesi i Berlinit, që thuhet që edhe kjo nismë është vijimi i procesit të Berlinit? Jo, instituti ju në kam bajt një konferencë shkencore pikisht për çështjen e Ballkanit të hapur dhe gjithë pjesëmarrësit pa përjashtim pothuajse kanë konkluduar se kemi të bëjmë me një shmangje të vullnetshme, të papërgjegjshme të kryeministit shqiptar dhe të zajevit atë botë nga procesi i Berlinit për t'ju bashkangjitur një projekti që e zëvendëson Jugosllavinë e vjetër. Dhe në këtë pikë duket se nuk kanë dilema as malazezët, as pjesa boshnjake, natyrisht kosovarët edhe më pak, Po.
Por kjo u potencua edhe në konferencën për shtyp në Berlin nga ana e kancelarit Scholz, kur ai u pyet nga një gazetar i Gjerman lidhur me procesin e Berlinit dhe me mundësinë e ndarjes së Kosovës, përgjigjet ishte definitive, nuk janë në rend të ditës, as një rast tjetra, do të ecë tutje me procesin e Berlinit, sepse e qartë, Ballkani i Hapur pretendohet me të drejtë se është një ide e ngjizur në Institutin për Studime Evropiane të Akademisë Ruse dhe është një përpjekje për të mbajtur Ballkanin si një tampon zone veçante master planit rus. Jukte, Zotira Mabaja, ju e përmendët disi kur folët për armatimin e Serbisë dhe rrezikun e Kosovës. Mirë po, unë do t'ju pyes, le themi, rrezikun e Kosovës ose pozicionin e Kosovës pas luftës në Ukrainë. Presidenti Putin, ndoshta edhe në, le themi, kështu i intereson, e ka përmendur disa herë Kosovën, madje përmendi dhe gjykatën e drejtave ndërkombëtare, pra që nuk mbajti të njëjtin qëndrim me Kosovën, apo kur Kosova shpalli pavarësinë, siç po shprehet kundër aneksimit ose njohjes së rajoneve separatiste në lindje të Ukrainës. Një diplomat këtu në Shqipëri këtë i quante edhe njohjet Kosovës nga Putin. Nuk e di si ju e lexoni dhe ka apo jo ndonjë rrezik në këtë situatë që ne jemi. Po, unë lexova analizën e ish diplomatit shqiptar, miku tim Shaban Po, Murat. zotit Shaban Murat. Dhe, kam parasysh se ka një përpjekje të jashtëzakonshme nga ana e Putinit, madje përpjekje deri në kufit e absurdit për të krahasuar fillimisht Krimen me Kosovën, pastaj dy krahinat Donbaskut dhe Luhanskit me Kosovën, madje këto të dyja dy të fundit, edhe në takimin që pati, në vizitën që pati sekretari OKB-s në Rusi, i potencoi duke insistuar që precedani i Kosovës duhet të njihet edhe në këtë rast. Ç'është e vërteta, ne kemi të bëjmë me një përpjekje diplomatike të sforcuar për të arsyetuar pushtimin e territorit një shteti të pavarur. Por në rastin konkret, diplomacia shqiptare dhe diplomacia përgjithsisht e dy republikave tona do duhet ta shfrytëzonte këtë situatë sepse vet Putini e pranoi që vendimi i gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, Po. verdikti i kësaj gjykate ka njohur pavarësinë e Kosovës si një akt që nuk bie ndesh me rezolutën 1244. Gjithë politikat që kanë ndërtuar Beogradi dhe Moskva në raport me Kosovën kanë qenë të ndërtuara mbi këtë rezolutë të OKB-s, pra mbi rezolutën 1244 dhe gjoja ekzistencën e saj edhe në ditët që gati thuj se ishte harruar përgjithsisht në qarqet diplomatike gjithandej. Rikthimi te Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë është një përparësi për Republikën e Kosovës, për diplomacinë shqiptare përgjithsisht, që të marrë iniciativa dhe kudo që mundet të insistojë në njohjen më të madhe shtesë të Republikës së Kosovës dhe zgjidhje të problemit në Ballkan, jo përmes formave të Ballkanit të hapur, por Po. përmes krimit, përmes ecjes drejt integrimit në Unionin Evropian. Lufta e Ukrainës mund ta përshpejtoj procesin e integrimit të Ballkanit perëndimor në Unionin Evropian. Pengesa e vetme në këtë rast është Serbia dhe insistimi i diplomacisë shqiptare jo për të bërë avokatin e Vučićit, siç po herëherë po tingëllon, po për të krijuar avantazh në të drejtën e kombit ton për integrim në familjen cilës i përket, është e hapur tash, më duhet shfrytëzohet. Në këtë kuptim, diplomati Shaban Murati ka pasur të drejtë, sepse në një mënyrë ose një tjetër, Po. ishte një paraqëndrimi ndryshimi të pozicionit rus në raport me Kosovën. Kjo ishte edhe arsyeja e reagimit të shpejt, histerizuar, pothuajse, në formë një histerie të papar në Beograd,
ku përmendën thikat pas shpine të Putinit në raport me interesat serbe e tjerë, dhe madje që gjithaj aparati propagandistiki i Beogradit, gazetat, Po. medjet televizive e tjerë që kishin mbështetur vazhdimisht interesin rus, madje edhe luftën e ruse në Ukrainë, brenda 24 orëve ndryshuan pozicion. Kjo është situatë e favorshme për ne. E qartë. Edhe në këtë kuptim do të duhej punuar më shumë. E qartë. Zdërëm vaja, falemderit dhe kënaqësi që biseduam së bashku. Lutem, miru pafshim. Faleminderit edhe njëherë, më njëherë në këtë moment e zhvendosim pamje drejt për drejtë.